Finalja e madhe me Republikën Çeke ka kthyer Tirana në kryeqendrën e futbollit mbar shqiptar, duke bërë që të gjithë tifozët kuqezi nga të gjitha treva të mbliden këtu për të mbështetur trajnerin Silvinho dhe të besuarit e tij. Pa kohë për para kësaj sfide, kam kënaqësi që të diskutoj mbi këtë ndeshje me një ikon të futbollit shqiptar, me trajnerin Sulejman Mema. Profesor, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën. Jo, faleminderit ju. Mema, si po përjetohet kjo sfidë brenda ambienteve të Federatës Shqiptare të Futbollit? Cilat janë pritshmëritë? Kjo të gjithë janë besim plot që kombëtari jonë do bëjë diçka të mirë për të shkuar në kampionatin evropian që zhvillohet në Gjermani. Të gjithë janë të impenjuar, kjo është kryesorja, por janë edhe dy ndeshje të tjera që me të drejtën të gjithë mendojmë dhe diskutojmë që llogari do bëhen mujnë në dorë. Këtë ide ka edhe Silvinho. Në nëndor do bëjmë llogaritë me fjalë për problemin e aktivitetit, për mbylljes së aktivitetit, duke shpresuar që gjithmonë të shkojë mirë. Të shkojë mirë sepse deri tani kemi parë një kombëtare që ka ekuilibër, një kombëtare që është shumë luftarake, një kombëtare e vendosur mirë në fushë me futbollistë profesionistë që do t'i bëjnë mirë me fjalë kësaj kombëtare. To tre ndeshje që kanë mbetur. Çfarë pret kundër Republikës Çeke? A mendon se është kjo sfida e duhur që ky brez lojtar është grupi që ne kemi të tregoj pjekurinë dhe forcën që kanë? Çiko, ky brez lojtar që ne kemi ka avantazhin sepse po të shoh shumica nga këto futbollistë janë profesionistë që luajnë me klube shumë të mira. Edhe po i referohem shqiptarët përgjithësi sëri në atë Italisë se kanë pasur nostalgji për ta parë. Po tani për ta parë i shtonë në më tepër kurreshtje sepse janë lojtarë shqiptarë. Mos harroni ndeshjen me Polonin, kemi pasur 7 shqiptarë që luajnë Seri A. Seri A do thotë me fjalë që është nga kampionatet më të kualitativ të kontinentit vjetër. Edhe shpresoj duke qenë para këtij fakti dhe futbollistët e tjerë që luajnë po me ekipe profesioniste kanë bërë me profesionista që e din me fjalë kush është rëndësia e kësaj ndeshje, e din që kundërshtarin që kanë përballë, që do të jetë vështirë. Por nuk, duke qenë e vështirë, themi impenjimi është maksimal nga ana tyre. Në shifra në rast suksesi kundër Republikës Çeke, ne mund të kualifikohemi si të parët në grup. Madje ish trajneri Di Biazi e beson shumë këtë fakt. A është e mundur, shtohet presioni pikërisht nga kjo situatë? Jo, unë mendoj që jo, me fjalë. Duke qenë që janë profesionista dhe ka një staf me të vërtet profesionist, që bëjnë, me fjalë, këtë kombëtare me detaje, e lidhin me detaje, punojnë, që marrin atë që duhet me marrë. Jo më kote thash që ne llogari duhet i bëjmë në muajin nëndor, sepse aty përfundon me fjalë çdo gjë. Muajin nëndor do të jetë ajo që ti do të bësh bilancet, ti do të bësh pikët, ato pikë që do të jenë domosdoshme. Llogaritë ne kemi bërë gjatë gjithë kohës, por në momente të caktuara nuk shkon me llogari. Kjo fitorin, atëherë them që ti je me përqindjen më të madhe që ke shkuar në Gjermani. Profesor, po mos harroni që është një ndeshje shumë e vështirë. Këtë e them me bindje që është e vështirë, duke u nisë nga Republika Çeke, një Çeki që po ta shikosh ka dhe traditën, para Çekia ka qenë edhe pjesëmarrëse edhe në kampionatet botërore, ka dhe traditën, ka futbollistë, po ta shikosh nga ana fizike, me të vërtetë nga ana kualitative, goditje standarde janë shumë fortë. Ne do të vuajmë, më ngon një futbollist si Ismaili, që dyshe me Gjim Shitin, të dy së bashku kanë patur një ekuilibër, dyshe i kanë patur harmoni dhe shpresojnë që Silvinho të gjithë zgjidhen më të mirë për t'i bërë ballë paktën kësaj dhuntie që mund të jenë superior kjo skuadër ka shihen nesh në shtatëlirësi. Si pritet të luajë Shqipëria ndaj Çekisë, ku mund të vendoset kjo ndeshje? Shikoj, mendoj se Shqipëria do të ketë ekuilibër, Shqipëria nuk besoj se do të shkojë ai gjithmonë në mënyrën si ka vendosur skuadrën, nuk do heqë dorë nga ajo. Do të jenë përkupun të faktën që mos shkaktoj këto falla ose goditje standarde që mund të jenë në avantazh i tyre, Shqipëria do t'i kapit paktën në mesin e fushës. Aty mendoj që do të jetë përqendrimi më i madh, sepse nëse ne shkatrojmë sulmet aty, nëse ne nuk do t'i lejmë që ato të na dalin krah dhe t'i shërbejnë atyre shtatëlartëve që kanë dhe veprime vertikalizuese që i kanë të shpejta, them që do t'i dalin. Ndryshe nga ndeshjet e shtatorit, këtë radhë lojtarët janë më të ngarkuar fizikisht, nuk janë në top form, kanë disa dëmtime. Mendon se do të ndikojnë pikërisht këto detaje kundër një ekipi fizik siç është Republika Çeke që për më tepër nuk ka pësuar ende një humbje? Shpresojmë ta humbjen ta pësoj këtu kënë, më vjen. Them që do të jetë problematike edhe për këto që janë nuk janë në formën më të mirë.
Kur vjen e luin me kombëtaren, them që do japin maksimumin e tyre. Dhe shpresoj që mos kemi këto dëmtimet, sepse ato ka një staf me vërtet special. Staf special do thotë që të gjithë merren na angazhohen me detajet më të vogla, edhe për të rikuperuar sa më shpejt një futbollistët që kemi në dispozicion. Me ma, ke ndonjë ndjesi apo preferencë kush mund të bëjë diferencën në ditën e ndeshjes? Ju kam besim tek sulmuesit që ne kemi. Me të vërtet janë sulmuesit. Sepse dhe tifozët kanë shumë pritshmëri nga lojtarë si Asani, Broja, Muçi. Shiko, tek Broja ndoshta do kemi pak besim kuptimin, po për minutat që mund t'i japi trajneri, them që do ta shfrytëzojmë ato aftësi dhe kapacitet që ka. Inteligjenca e Muçit mund bëjë diçka ndryshe nga të tjerët. E them tek Sulmi sepse skuadra ka qenë angazhuar edhe në mesfushë edhe në mbrojtje, nuk ka patur shumë vështirësi, po i referohem ndeshjes fundit me Polonin. Kurse tek veprimet sulmuese, ato pak herë që kemi shkuar e kemi goditur. Mos harroni që Bajrami ka një formë të mirë, njëri inteligent që atë numrin 10 që përpara e kanë bërë njerëz që nuk vraponin shumë, po ky ka dhe aftësi me fjalë që është mirë fizikisht dhe godet me të dyja këmbët. Shpresojmë që këto të jenë ato determinant. Mema, në këto kualifikuese kemi luajtur shumë në fazën sulmuese. A mendon se edhe në ndeshjen kundër Çekis, trajneri Silvinho duhet të luajë përsëri në sulm, apo ndoshta duhet të bëjë disa llogari sepse fundja edhe barazimi është një rezultat pozitiv? Patjetër, thash që ky staf punon me detaje që do t'i vlejnë shumë kësaj skuadre. Kur duhet të sulmoj, janë 90 minuta, kur duhet të sulmoj, qoftë do ketë nevojë për të sulmuar, ai do të fusë edhe njerëz të tjerë për ta fuqizuar veprimet sulmuese, por gjithmonë në ekuilibër duhet të jetë skuadra që do të jetë shumë racionale për 90 minutat që ne flasim. Sa peshka tradita në këtë përballje, profesor? Ai druani do pak të kaluarës ku në Errol Benja kundër Polonisë ishin shumë pranë në fazës së play-offit në botëror, por nuk ja dolën dot. Apo është histori tjetër me personazhe të tjerë tashmë? Mendoj ato duhet i harrojmë, këto janë futbollistë profesionistë, janë kotë theksova. Një staf që punon me detaje, e theksoi njerëz me detaje. Këtu janë të diagnostikuar të gjithë futbollistët. Ato nga mjesi deri mas ditë vonë që ndorin aty. E para që shikojnë gjendën e futbollistëve të tyre, mos harroni që merren edhe problemet e kundërshtarit. Në fjalë i vendosin ato futbollistë të poshtatë të kundërshtarit, që normalisht them që triumfojnë ka shumë kundërshtari që nga ana fizike është shumë i fortë. Mema, i bëra një pyetje starovës pak ditë më përpara, por nuk mora një përgjigje, shpresoj ta marr tani. Cila është treshja e sulmit ideale në sy tuaj? Shiko, është një pyetje që shtrohet shumë edhe në rrjetet sociale. Unë e kam atë përgjigjen, me sinqeritet ta them që nuk mund të them dot tani se janë para ndeshjes, ndikon tek edhe tek futbollistët, po diskutimet që bëjmë me shokët, jam dakord me që edhe starova nuk ta ka dhënë një përgjigje të tillë, sepse do të më qenë shumë korrekt. Se ndikon edhe një fjalë, ndoshta mund të ndikojë ke futbollistët që ne kemi. Unë di që kombëtaria shqiptare ka një grup me të vërtetë jashtëzakonisht organizuar. Profesor, ndalemi pak tek Broja, një lojtar me cilësi shumë të mira, lojtar fantastik për kombëtaren shqiptare. Do doja të pyesja nëse do të luante kundër Republikës Çeke nga fillimi, a do të ishte drejt duke marrë parasysh të gjithë faktorët, të gjitha ndeshjet dhe lojtarët që kanë luajtur për gjatë gjithë kësaj kohe, pa diskutim nëse do ta niste nga fillimi. Nuk e di atë e di trajneri. Nëse do të luante pa diskutim. Nuk besoj që ta filloj nga fillimi, sepse do jetë një angazhim jashtëzakonisht i madh i atij, të paktën për të filluar që aty më fjalë fillojmë ne për ta goditur kundërshtarin. Shpresoj që minutat që do të ketë në vazhdim, Broja të jetë i domosdoshëm, të japi maksimumin e tij, mos harroni që nuk është 100% të gjendjes tij, duke qenë para këtij faktit, do ta ketë shumë vështirë fillimin e lojës. Profesor, do doja një parashikim dëshirë dhe një parashikim logjik se si del kjo sfidë. Unë mendoj që kjo ne s'duhet humbasim ndeshjen. Janë të tre rezultatet, për këtë e kam bindje që janë të tre rezultatet brenda. Po mirë se mos humbasim, sepse po mos humbasim, dihet se llogaritë do të jenë më të lehta për vazhdimsinë e këtij kompeticioni. Unë falenderoj shumë që ishe sot me mua. Faleminderit ju. Faleminderit ju.